Tipo, takohemi sot në datën 25 shkurt i vitit 2022. Sot flas nga Kuala Lumpur i Malajzisë dhe në linjë jam me mikun tim Vladimir Kosturin nga Roma në Itali. Sot do të flasim për konfliktin që po ndodh në Ukrainë, ku për personat që kanë ndjekur videot e mia dhe të Ladit, ne kemi bërë një seri bisedash për konfliktin në Ukrainë, ku në bisedat e kaluara me Ladin kemi analizuar pak a shumë provokimet që boshti anglo-amerikan me në krye NATO-n i bënte Rusis në mënyrë që ta provokonin atë dhe ta fusnin atë në një konflikt të armatosur me Ukrainën. Në videon që bëm me Ladin për para 2 ditësh, treguam pak a shumë se si Amerikanët ja arritën pak a shumë qëllimit dhe e provokuan Rusin që të në luftë. Nga data apo më saktë në datën 24 shkurt 2022, Rusia nisi atë që ajo nuk donte ta bënte, që ka lëshuar një ka nisur një operacion me shkallë të gjerë për çlirimin e Ukrainës nga bandat sërbësisë amerikane që janë instaluar në pushtet në Ukrainë, që me grushtin e shtetit të vitit 2014, që Amerikanët me fondacionin SOX organizuan në vënd. Që nga jo kohë, Ukraina ka degeneruar si shtet, është kryer pak a shumë në një shtet si puna e Shqipërisë, i cili sundohet nga ambasada amerikane dhe fondacioni Soros. Është kryer në një regjim i cili i kishte shpallur luftë të hapur Rusisë, kishës ortodokse, kulturës ruso-ortodokse të Ukrainës, dhe duke përdorur grupet minoritare të vendit, të cilat edhe u sollën në pushtet, katolikët, qifutët, vlehët, torbeshët edhe grupet të tjerë, kuptohet me gjithë shumicën ukrainase, është bërë një gjenocid kulturor, por edhe politik kundër popullatës rusofone të vendit. Përveç kësaj, në javët e fundit, kur durimi i qeverisë ruse po arrinte kulmin, qeveria ukrainase me repartet speciale, si kur batalioni Azov, repartet speciale me ideologi naziste, që paka shumë kanë përqafuar ideologjin e nazifashizmit katolik, kanë vazhduar me sulmet edhe vrasjet e tyre ndaj popullatës rusofone të Ukrainës. Presidenti Qifut i Ukrainës, një palaço që me origjin është komedian, të cilin Sorosi e solli në pushtet në Ukrainë, sigur edhe në Shqipëri kanë sjellë një palaço tjetër, Piktorin Edi Rama, ka vazhduar me arrogancën e tij duke i ofenduar rusët, duke ofenduar kulturën e tyre ortodokse, duke thënë që kush të doj që të rinë në Ukrajin duhet të flasë ukrajinëshe, kush fletë rusisht dhe të fiki në Rusi. Gjitha këto ofendime, provokime, diskriminimi komunitetit rus, në thonë, dhe për më tepër, sulmet e milicive fashiste katolike, sigur batalioni Azov, ndaj republikave të Donetskut dhe Luganskit, dhe eksodi masiv i popullatës ruse nga këto dy republika drejt
oblastit rus të Rostovit në Don, detyruan më në fund qeverin ruse me presidentin e saj Vladimir Putin që të kryin operacionet ushtarake që ata janë duke kryer në këto momente në Ukrainë. Në fjalimin që mbajti përpara popullit, presidenti i Federatës Ruse Vladimir Putin tregoi që ne po hym në luftë në Ukrainë për të bërë dy gjëra, një për të denazifikuar vendin, pra për të hequr këto grupet naziste nga pushteti dhe për të demilitarizuar Ukrainën. Nga që Rusia ka dy probleme në Ukrainë. Njëri problem është ideologjia naziste që është përdorur si ideologji për të nxitur rusofobinë dhe kulturën ortodokse dhe traditën bizantine të Ukrainës dhe Rusisë. Dhe tjetra është kërcënimi që NATO me kukullat që amerikanët dhe Soros i kanë sjellë në pushtet, i bënin Rusisë duke kërcënuar që do fusnin Ukrainën në NATO. Tani përpara se të jap fjalën miku tim Vladimir Kosturi, do ndajmë me ju këtu dy harta ku do t'rregojmë pak a shumë atë që po ndodh në këto momente në Ukrainë. E shikon hartën, Gati? Po, tjetër. Atëherë, miqë, do më thënë, këtu, këto dy harta, që i ka marrë nga, njërën e ka marrë nga Wikipedia, tjetërën e ka marrë nga një faqe që është e specializuar me konfliktin në Ukrainë, mund të shikoni pak a shumë lëvizjen dhe ofensivën e ushtrisë ruse ndaj regjimit të Kievit. Rusët po e sulmojnë Ukrainën nga disa drejtime. Një pjesë e sulmit po drejtohet nga Krimea, ku ushtria ruse po marshon sa drejt qytetit historik rus të Odesës, ku përpara disa vitesh këto grupet fashiste katolike dogjën të gjallë me vjetra qytetar rus. Dhe në anën tjetër, po kemi ushtrinë ruse e cila ndërsa ka marrë disa qytete, po marshon drejt Melitopolit, që po mundohet që ta marrë edhe qytetin. Në anën tjetër, kemi ushtrit rusofone të republikave të Donetskit dhe Luganskit, të cilat po mundohen që të marrin qytetin e Mariupolit, por sikur tregonte edhe televizioni rus Russia Today pak minuta më herët, po hasin rezistencë nga që batalioni Azov, ushtria naziste katolike që shumica vin nga janë mercenar polak dhe shumë vin nga zonat e Lvivit, zona që historikisht kanë qenë katolike dhe pjesë të Polonisë, janë duke bërë një rezistencë të madhe ndaj ushtrisë ruse. Në anën tjetër, kemi ushtrinë ruse, cila po avancon në zonat e tjera rusofone të Ukrainës, po rrethohet Kharkivi, dhe kemi gjithashtu avancime të ushtrisë ruse nga Bielorusia, ku në këto momente që ne po flasim, rusët po rrethojnë Kievin, kanë marrë në kontroll disa aeroporte të Kievit, dhe ushtarë rusë po parashutojnë për të rrethuar kryeqytetin e Ukrainës. Kjo harta tjetër e marrë nga Wikipedia, tregon gjithashtu teatrin e luftës. Këto shenjat që janë, që kanë këtë shenjën e bombës, tregojnë bazat ushtarake ukrainase, zonat, aeroportet, dhe njësit e tjera që ushtria ruse është duke i bombarduar, dhe tregojnë gjithashtu edhe divizjet e ushtrisë ruse që tregojnë pak a shumë të njëjtën hartë. Kjo hartë, në qofse shikoni me vëmendje, me kufirin sipër me Bielorusin, tregon avancimet e ushtrisë ruse dhe bombardimet e saj ndaj instalimeve ushtarake të regjimit të Kievit.
Sikur ka deklaruar edhe presidenti Vladimir Putin, qëllimi i ushtrisë të Federatës Ruse në këto momente nuk është pushtimi i Ukrainës, por është kthimi i Ukrainës në një republikë demokratike të demilitarizuar dhe të denazifikuar. Pra, presidenti rus i është dotuar ukrainasve dhe rusëve që me këtë ndërhyrje ushtarake që ata po bëjnë, e para do të çojmë përpara ligjit të gjithë hajdutët edhe kriminalët që kanë vjedhur dhe shkatruar Ukrainën në këto vitet e fundit. Do të çojmë para drejtësisë grupet naziste me ideologji fashiste, katolike, ekstremiste kundër Rusisë dhe fitores së saj kundër nazizmit dhe Hitlerit në luftën e dytë botërore. Dhe një nga qëllimet e ndërhyrjes ruse në Ukrainë është që do të siguroj një herë mirë që Ukraina nuk thehet në një bazë të superfuqisë anglo-amerikane, pra të NATO-s, për të kërcënuar Rusinë. Pra, dhe padyshim një nga qëllimet e ushtrisë ruse në këto momente është që të heqin nga pushteti regjimin kukull që kanë instaluar amerikanët në Kiev me çifutin Vladimir Zelensky apo Volodymyr Zelensky dhe të sjellin në pushtet të krishterët ortodoks që janë dhe rusofon apo ukrainas që janë edhe shumica e vendit. Një nga arritjet e ushtrisë ruse deri në këto momente është edhe marrja nën kontroll e uzinës nukleare të Çernobilit, ku Ukraina ka edhe energjinë e saj nukleare. Qeveria ruse, një nga arsyet pse mori këtë yrysh për të ndërhyrë ushtarakisht në Ukrainë, është se përpara pak javësh, presidenti i Ukrainës, kur ishte shumë arrogant, edhe tamam sigur Edi Rama në Tiranë mendonte se përsa kohë që je me Amerikën je i fort, edhe i kërcënoi rusët edhe tha ne do zhvillojmë armët nukleare. Dhe ky ishte një kërcënim që Federata Ruse nuk e toleronte dot, se ndërsa ata e dinë që në Ukrainë është bërë genocid kundër krishterimit, kundër rusofonëve e tjerë, ata nuk toleronin dot që një minoritar çifut, sikur Zelensky, të armatosej edhe me armë nukleare dhe të kërcënonte Rusinë. Nga analistë të ndryshëm, operacionet ushtarake ruse deri tani tregohen si shumë të suksesshme. Duhet të dim që Ukraina është një shtet shumë i madh. Vetëm kjo zona e Luganskit dhe Donetskit që është nën kontroll nga milicit rusofone është diku te 28.000 kilometra katror sa Shqipëria, pra kjo zona këtu në krahun e djathtë. Imagjinoni sa shumë ka avancuar ushtria ruse vetëm në 2 ditë, sa që po merë zona ndoshta që mund t'jen 3-4 fishi i hartës të Republikës së Shqipërisë. Tani, si pasoj e luftës, dhe kjo është harta e fundit që do të regoj, hapsira ajrore e Ukrainës është mbyllur totalisht, por edhe hapsira e zonave kufitare të Rusisë me Ukrainën, si pasoj e bombardimeve dhe raketave që fluturojnë nga të dy anët. Perëndimi, Amerikanët të cilët e nxitën në luftë Ukrainën edhe Zelenskin, nuk po bëjnë asnjë gjë ashtu sikur edhe pritej. Ata i thonin dhe e nxisnin Zelenskin për luftë, por si përfundim tani që ai hyrin luftë, ata bëjnë vetëm llafe. Kemi mbledhje të NATO-s, deklarata të Bidenit, të presidentit amerikan, të britanikëve, por askush nuk guxon që të hyjë në luftë me Rusinë, nga që Rusia është fuqi nukleare dhe askush nuk guxon në perëndim që të hyjë në luftë me një vend dhe një superfuqi ushtarake sikur është Ukraina.
Ladi e zjata shumë kërkoj falje. Ja, shumë mirë bëve. Doja ta bëja këtë hyrje. Ja, pa tjetër, është e domosdoshme. E domosdoshme, por di isha në Top Channel, ku fola paka shumë për konfliktin në Ukrainë, dhe ti besoj ke parë mediat shqiptare, se si po ullë rasën të gjithë, dhe pro NATO. Agresion, dhe agresion rus. Po flasim për të ashtëquajturin agresion rus, edhe po thonë është lufta me madhe që ka parë Evropa që prej luftës dytë botërore. Dhe në Top Channel, kur isha... Janë arruar 500.000 fëmijët në Irak, që ajo Albrighti, Mikesha e Pandelimajkos, që thoshtë Pandelimajkos, grua më të mirë, thoshtë nuk ka, një grua që vrau 500.000 fëmijë në Irak, ato nuk logaritën. Dhe është diçka interesante që njërë që nga kjo Madeleine Albrighti, George Soros, Benjamin Netanyahu, Zelenski, janë të gjithë çifut që vinë nga Ukraina, apo edhe Antoni Blinken, që sot është sekretari i shtetit në Amerikë, që nxiti për këtë lloj lufte, vinë të gjithë nga kjo zona e Ukrainë-Polonisë. Por, doja të thoja këtë gjë që faktikisht kjo luftë që po ndodh sot në Ukrainë, nuk është lufta më e madhe që ka parë Evropa që prej luftës dytë botërore, se kemi patur luftën e NATO-s në Jugosllavi në 1999, ku Amerikanët thyen ligjin ndërkombëtar, sikur po e thyen edhe Rusia në këtë rast, ku ndërhyn në një shtet kundër ligjit ndërkombëtar, e bombarduan, e shkatruan, e ndanë etj. Etj. Dhe ajo që po bën Rusia në këto momente në Ukrainë, është pak a shumë ushtimi i Ukrainës, nënshtrimi, por edhe ndarja e Ukrainës. Është e njëjta gjë që bën Amerikanët në vitet 90 në Jugosllavi. E futën Jugosllavinë në luftë civile, i vunë që të vrasin njëri tjetrin bosnjake, kroate, slovene, shqiptare edhe sërbë, hynë edhe i bombarduan, rrëzuan qeverit që nga Prishtina, Zagrebi, Beogradi, solën Tadiçin e kë nuk solën Beograd, pra instaluan kukullat e tyre dhe vunë regjimin që ata donin. Sikur ne kemi parë edhe atë që bën në Prishtinë. Fillimisht përdorën ta komandantët e UÇK-s si Hashim Thaçi e Kadri Veseli, pasi mbaruan punë me ata, i hoqin qafe, i quan në Burg në Hag, kanë sjell Osmanin Vjosa, apo Vjosa Osmanin, edhe Kurdin Albin, apo Albin Kurdin në pushtet tani, dhe po i përdorin këta si zarat e ri për të bërë eksperimentet e tyre me popujt e Balkanit. Dhe ajo që po bën Rusia në këto momente, nuk është ndonjë gjë e papar, është diçka normale që Amerikanët kanë bërë në Jugosllavi, që bën në Irak, në Libi, në Siri, në Jemen, dhe në gjithë botën ku ata shkojnë edhe djegin. Ladi, jebi gaz dhe ligje, kale, si kur thonë Kosovarë. Po, mirë dita, Olsi, tu jemi në drek, nuk di në Malizin që jeni nda, këtë me siguri, se e thejmë gjithë morën të punë në orës, më shumë për të kuptuar që jemi në cepat ndryshme, në dobi po komunikojmë. Ladi, një minutë, këtu jemi në Aksham, por e gjitha, duke të po të bje telefoni, po mund e fige, se interferojnë valët, apo mbaj largë mikrofonit. E ta një mërë. Po e heqë, po duhet të regoj ditë shkandaj. Dhe të regoj ditë shkandaj, se më nuk i vëtë do të aty në... Oke, ma të regoj. Akoma njëna teknologjike nuk jam i pregatitur. Oke. Por, Olsi, atë që desha të regoj, është natyra, karakteri, po themi, këtyre njëzve, naturisht pa e personalizuar, sepse është një sistemi të rrë, por në këtë sistem, këtë sistem ka dhe njëzit që i shkërbejnë naturisht, që i përshtaten të keqes, si shtuat ndajet e keqja nga e mira, dhe për fatë, dhe kjo që pëndodhë sot, të regon që e keqja nuk ka fituar përfundimisht, si thot dikush, që ta një ka mbaruar çdo gjë. Ja pra, pas ka që u përgjigjen të keqes. Tani kjo, natyre këtyre globalistëve, të majtëve globalistë, është e tillë, Olsi, që ta deklarojë sikur janë afër popujve, sikur janë afër njerëzve në nevoj, afër të drejtave të njerëzve, ku shkelen minorancat, këta ndërhyjnë, edhe ndjekin të njëjtat taktika, natyrisht, po
Por janë, në të vërtet, janë racistët e vërtet, janë armiqtë e vërtet popujve, janë njerëz që nuk kanë mëshirë fare për jetën, të përdorin dhe të hedhin kur nuk i duesh, në mënyrën më të poshtë, si thua, më ekstreme. Ajo që po ndodh në Ukrainë është e ngjashme me atë që ndodhi në Afganistan. Me qeveria Zelenski te këtij humoristit, ky humoristi që i mbuloi skandalin Bidenit, fëmijës djalit Bidenit, një skandal prej miliarda dollarësh, miliarda eurosh, që u hap procesi në Amerikë dhe tjerë, ky pasaj me urdhër mbylli gjithçka Zelenski. Tani ky Zelenski po ngjelet si një mi tani që i zënë në çark, sepse domethënë është i urryer nga gjitha anët dhe ata që e përdorën dhe tani nuk e hedhin në koshin e plerave, sepse ata për ata ai nuk vlen. Veçanërisht kjo duhet kuptojnë dhe këta qeveritarë tanë, që këta që janë servil, që përdorin servil dhe mendojnë që duke qenë servil janë të privilegjuarit e këtyre dhe populli do jetë me këta e kujdun etj etj, kanë gjithmonë një fund shumë të keq, sepse këto iluminatët, po i themi këto pushtetet e forta, këta njerëzit që ekspansionist që duan ta kontrollojnë gjithë planetin, ta servilin të vërtet e poshtrojnë pastaj, e përdorin në mënyrë më të poshtë, më të keq, dhe Edi Rama për shkakun duket sikur e ka kuptuar. Tani, olsi, unë po kontrolloja a bënte pjesë Ukraina në OSBE, te OSBE-ja, se OSBE-ja është një ndër organizatat më aktive për të realizuar grushe shteti, gjoja në kontrollin e demokracive, të zgjedhjeve, kur bëjnë zgjedhjet, gjoja promovojnë të drejtat, e tjerë dhe të kujtojnë, pavarësisht, orësi, unë nuk dua. Telefonin, largohet që nga mikrofonin se bën zhurm. Do të afik farve nësa të regoj këto fotografit, do të afik, edhe OSBE-ja, të kujtojmë, orësi, ka qenë ajo që bëri që NATO-ja, që futi NATO në Kosovë. Me fjalë, ka qenë janari, data kur është 25, në kjo se gaboj, e janarit 1999-ës, kur OSBE-ja dha alarmin që në Raçaku bëjo masakra e madhe, etjere, u bë kjo genocidi, që, do me thënë, unë nuk do të prek, as pak me fjalë ata që mendojnë ndryshe, ose, por përderi sa aty u penguan të bëheshin hetimet, u penguan dhe nuk janë bërë asnjëherë hetimet, unë nuk mund t'i besoj. Nuk i besoj, sepse këta kanë mashtruar gjithmonë. Më thënë, kur ta di unë që këta thonë të vërtetën, tani? Këta duan pretekste, krijojnë pretekste, është në mënyrë të tjetë që të hedhin bombat. Këtë gjë kërkojnë ta bëjnë me Rusin. Por rusët janë inteligjentë. Kanë eksperiencë, rusët kanë fituar 4 luftë dhe tani lufta në kuptim ka shpëtuar botën 4 herë, që nga Napoleoni, nga lufta e parë botërore, lufta e dytë botërore dhe luftën e ftohtë, që mbajtën ekuilibër gjithë planetin. Për të treguar se kam grumbulluar një dy gjëra dhe pastaj do ta fik telefonin që mos bëjur. Nuk e di atë duket aty all si kjo. E fik, nuk e di. U hoq. Më fal. Nëse duket asi gjë, faktisht, unë vetëm për e të regoj kështu. Kjo është 404. Lexon, thot, qualcosa è andato storto, është italisht, diçka ka shkuar keq, sepse kanë hequr një video, vendosën një video di, gazetat kryesore italiane, Sole 24 Ore, kjo e ekonomike, që është kryesore e financës, që Putini po bombardon të palatet, ato, po vdisnin fëmijët në Ukrajinë, e kupton, dha në alarmin që Putin po vret fëmijët. Dhe kjo, ajo ishte një video u zbulua pasaj, nga këto që kjo pjesa që lufton kundër globalistëve, që është aktive në Europë, për fat, dhe në Itali, dhe në kohën e pandemisë koronavirusit, dhe e zbuluan që ishte një fake, video fake që u dha gjithandej, ishte e montuar në një stërvitje ushtarake që është bërë në Kiev. Më thënë, kanë marrë të një godinë të ndrytë të shkatruar këte, kanë marrë të gjë, i kanë bashkuar aty, etjere, dhe e hoqin pasaj, e hoqin Sole 24 Ore, dhe thot më mbrapa, kërkojnë falje, shiftani këtu, Sole 24 Ore, është gazeta kryesore në Itali, thot gentile, tjera, konfirmojmë, thot që video për të në Shqip, nuk i referohet ngjarjeve gjatë natës në Ukrajinë. Kërkojnë falje, për në bazi e ndezën gjithë ndej. Tjetër,
Më vonë, them diçka tjetër se sa miq janë këta. Këtu un kam gjetur dhe fotografin kur Colin Powell tregon tani kat e pro vetën dhe tregon se si Saddam Husseini ka ato armët e dëmtimit në masë e tjera tjera bam bam bam, pa jo tregon këtyre që një falsitet gjithë bota për të bombarduar Irakun. Dhe kjo mosje vërtet pas u zbulu më mbrapa që ishte gjë falsitet i shpikur për këtyre, për këtyre demokratëve, dhe për të mos azjatur shumë, për të kuptuar që Putini ka të drejtë dhe Rusia ka të drejtë në këtë që po ndodhë, mjafton kjo fotografi këtu, këtu është porta e Brandenburgut, ku thot janë i gjithë Ukrajinës e Aleksovësit, me flamurin e Ukrajinës. Dhe një tjetër orësi, se zdua të lothë, tani, ky këtu, se i kam grumbulluar tani Kastile këtë, ky tani, ky komiku, se është komik ky Zelenski, ka ngelur vetëm tani, sepse i bëri gjithë shkatrimet, mendoj që pa shkatroj unë popullin tim, po i mbroj ato po pas që as Amerikanë se duan, sepse është një president i vodhë i vjedhë. Thotë, e mbaroj tani, ose bën zhumë dafta. Mu jo, tu pre zëri, më thuaj dhe më thënë, qa po thuaj për Zelenskin, që aty u preve. Po, digjo tani, dhe më thënë, ky tani, komiku, që mbrojti Biden, mbrojti ato vilje që bëri djali Bidenit në Ukrajinë, se ka, e ka latë, kam sigurt NATO, kam sigurt Amerikën, e tjetë tjerë, kur Bideni është një president me votat vjedhura, dhe më thënë, si do që tjetë, dhe më thënë, në Ukrajinë mashtrohen, po na, nuk e do Amerika, gjusë me Amerikës është kundur, Bidenin kuptimin që se njefë si president, se është me votat vjedhura. Edhe tani, ky tani, do më thënë, i tregon dhëmbë të rusëve, sepse ka NATO-n, zhvesh popullin e Ukrajinës, e fut në luft, përdor me nazistët, si që thë dhe ti, edhe këto përëndimorët ta përdorin Ukrajinën, si që duan këta, ta rjepin, sepse këta globalistët në krasim me ato përëndorit dikurshme, ta nuk bjen as i gjë, ta bjen vetëm bomba, bjen vetëm vrasje, vetëm shkatërime, kaos, të shtrydhin, e tjera tjetë, prishin familjet, prishin jetët, gjithë qka, dhe këtë tani kam betur vetëm, dhe shkruan Sky, televizioni Sky këtu i Italisë, që është në televizion kryesore, thot, presidenti i Ukrajinës ka thënë, na keni lënë vetëm për të luftuar kundër Rusisë. A e shkreti këtu tani. Kush është gati, thot, luftoj me ne? Nuk shof asnjëri, thot, gjithë kanë frikë. Tani, për të, dhe nuk e zgjatë më tani këtu, se kam disa, po nuk du të bëj shumë, tani për të kuptuar se çfarë janë sinistra globalista, thuhet italisht, e majta globaliste, ti që unë dikur dhe unë, sepse ne janë hapur sytë vonë, olësi dikur, George Soros i në shifim thjesht si spekulator, hatë nëse spekulon, po nuk e shifim që aji spekulimit i përdor dhe për të kontroluar për bërgur shë shteti, këtë nuk e arritë me vonesë të gjë. Edhe pjesën e majtë, dhe unë dikur e shifja si aleate në manifestime që kam bërë me emigrantët të në Romë, në Itali, që vinin, por do njerë dyshoja, ose sepse, në vaj mend, kur luftoja për shqiptarët, sepse coptoheshin në për ndërtime, në për kantjere, dhe s'kishin një copt dokument dhe policia italiane i merte me dru, me dhe me të marrë vëshje të bënin me qeverin shqiptarë, dhe i qonë të ndëj, i bënda me forë si u ishin delinkuent. Këta qarë bënin, gjoja vinin për të nëndimuar, ose, sepse këta njëra konkrete që nga kanë dollë, dhe në vesh, pas taj, ju flisin njerëzë, ju keni të drejtë, po shqiptarët janë hajdut vilash, shqiptarët ja i kemi para ati nuk punojnë, rrinë rrugëve, e tjera tjera, do më thënë, këta gjoja miqët e tujnë, duan që të e bëjnë, afrojnë, që të poshtërojnë, që të bështynë gojë, olësi, dhe këtë duhet të kuptojnë dhe politikanët e Shqipërisë, ta politikanët, ta gazetarët, ta kuptojnë që të globalistët përdorin dhe sa ju duash, po në fund fare, ta fuzin gëlbazën në gojë, që ti të mbytësh me gëlbazën e tyre, të poshtërojnë, që të thonë që ti nuk vlenë, se këta për këtë e bëjnë, që në fund fare thonë që ti nuk vlenë, sepse i servil, i gje poshtër, ty së do asë popullë jotës edhe neve, të kemi mbajtë u rafër, por nuk të duham se ti i servil, i poshtër ne imi të janë mirë në barisë. Që mos azjazë, është vetëm 9 sekonda, kanë harruar këtu... Ukraina, mojta, fatë
di centinaia di migliaia di persone che si sono integrate nel nostro paese e sono in questo momento tutte in una condizione terribile di Nëse nuk kuptohet, do ta sjellë çfarë është, Olsi. Lili Gruber, që është një nga ato gazetarët kryesor konduktore të televizive të Rajit të globalistëve kryesorja. Ky që flet është Enrico Letta. Enrico Letta është eksponent kryesor, ka qenë kryeministër në Itali nga këto të Rockefellerëve, se po e heq tani qelularin, po e largoj, se s'm duhet më që mos interferoj. Edhe çfarë bëjnë tani? Mbledhin një 10-15 veta ukrainës dje këtu para ambasadës ukraine, ukrainës janë 20 veta, se në 2014 janë mbledhur shumë ukrainës këtu në Romë, ose sepse se kuptonin, e kishin trurin të shplarën, ndërsa tani një e kanë kuptuar njerëzit që këtu tu bëjnë lojra kundër njerëzve, kundër tyre. Dhe çfarë bëjnë to tani? Kjo ka shkuar, ky kryeminist ka vajt para ambasadës, te ambasada ukrainëse për t'u dhënë solidaritet dhe për t'i ndihmuar ukrainësit, se edhe thot që emigrant ukrainës që jetojnë në vendin ton, jetojnë kushe shumë të vështira, gjunaf. Mendon çfarë situatë të vështira ndodhen sot për emigrant ukrainë që janë në Itali. Kanë harruar mikrofonin hapur ajo Lili Gruber. Kur ky jep intervistën, të kanë dashur të regjistrojnë, po ka harruar mikrofonin e studios hapur dhe dëgjojnë zërat e studios këtyre të majtëve, dhe është një gjë e poshtër. Ku thon tani, njëra thot nga ta po, thot janë thot infermiere dhe badante, dhe kështu që mbajnë pleqt. Nësa tjetri ja prek me ironi, thot po janë dhe putana, thot që kupton, do të thon, janë kurva, thot që shkojnë dhe që vinë këtu me feltekneve të vendion. Këta e majta, se e thash kështu shqip, se unë s'kam përdor në jetë, nuk i përdor fjallë, këta që janë miqt e emigrantëve, ti miqt e popujve, këta miqt e popujve, kur janë përpara të kamerave televizorëve, i thonë ta fjalët e bukura, kur janë me njëri tjetri pasaj, për shpërisin bërë, thonë këta nuk vlejnë. Edhe, ajo që po ndodhë, Olsi, neve i kemi thonë fjalët dhe nuk tremi na doli parashikimi, sepse nuk është qëllimi jonë që të parashikën që ato ndodhi. Nuk të intereson ajo. Por, do më thonë, është një epilog i faktit që në fundit e mira akoma nuk është dorëzuar. Dhe e mira është nga në rusismi, ka kuptohet, Rusia në kuptimin e shtetit, në gjithat është normale, është një shtet kapitalist, dhe që është futur tani aty, dhe fat që kjo së bëje nuk bën pjesë aty për të shpikur në një genocid aty, për të vendosur, për të marrë kufomat nga diku tjetër, për të prur aty, për të dhënë alarmin, pastaj shih çfarë po ndodh këtu. Dhe kjo duhet të jetë një mësim Olsi edhe për kosovarët. Unë nuk e kam, domethënë, sepse dikush e merr sikur neve, nëse i themi këtë fjalë, themi që njerëzit fillojnë të mendojnë me kokën e tyre, sepse na kushton më mbrapa. Sepse e bëjmë analogjinë me Kosovën, se kosovarët duhet edhe shqiptarët duhet i bëjmë pyetjen tani vetes, më fal Olsi tani, se ne kur i kemi ikur emigrant në 90-ën, kemi thënë, po çfarë është një shtëpi këtu punë e madhe? Kështu kemi thënë atëherë ne, se kemi qenë mosh të madh, se thoshin po mirë më vëlla, enveroja i keq, thoshin po një shtëpi ta ka dhënë shteti, thoshin. Më çfarë është një shtëpi, thoshin ne, dy dhomë i kuzhinë, si ana si gjë. Por tani një shtëpi e ket pamundur as nëndër, nuk arrin dot kurrë të punojnë breza të tërë, domethënë, këta njerëz duhet kuptojnë që me këtë iluzionin e perëndimit, jo vetëm që sfituan asgjë, por u shkatëruan. Dadi, dadi, do më thëmë, po, që drejt, janë disa gjëra. Kosovar duhet kuptojnë tani që janë të zë, atë informacion që kanë marrë, është informacion që të mbruar, këtë duhet të mendojnë pastaj, naturisht të përpiqen të gjenë informacionin që duhet. Dadi, është diçka, ne të Shqipërisë, shqiptarët e Shqipërisë, ne jemi më të rafinuar, sepse ne e shohim konfliktin kosovaro-sërb nga jashtë. Ndërsa kosovarët, kur hynë në këtë debat, janë... Ose, se zdo të besë, unë uroj që kjo Zelenski tani, natërish kjo doja, kjo do më dhënë është miu që ka hynë qarë, por uroj që të vinë, që, sepse dhe Balkani është ajo e njashme me Rusinë, uroj që dhe këta Zelenskit e Balkanit, Albin Kurti, e Vjosa Osmani, e kujnë qenë këta, të futen në çarkë edhe këta i ditë, sepse po fotografin e Zorosit, sepse me Alex Zorosin ka bërë fotografi prapa i tani këto ditë. Një sekund, edhe që po thoja, kosovarët e kanë, me sërbët, e kanë konfliktin historik, ndërsa unë e ti e shohim
konfliktin e Jugoslavis e shohim si të jashtëm. Si, dhe më thënë, është ndryshe analizën që e bën një person kur është i smur edhe thotë më dhëm koka apo më dhëmbin këmbë, dhe ndryshe është kur të shef dikush nga jashtë, mjeku, që ti shikon simptomat që ti nuk isha e dotë. Dhe kjo është diferenca, e para. E dyta është e vërtet, dhe më thënë, që shkatrimi i Jugoslavisë, shkatrimi i Shqipërisë nga imperializmi perëndimor, solli mjerim, drog, krim, vrasje, prostitucion, degenerim, shkatrim të jo vetëm shqiptarëve dhe kosovarëve, largimin e gjithë njerëzve, por të njerëzimit, largimin e njerëzve, largimin e gjithë, gjenocidin e vërtet. Ne kemi për shembull Ukrainën që këta e shkatruan. Vetëm të dëgjoje atë fjalimin e Putinit ditën kur vendosi që të njihte pavarësinë e Luganskit dhe Donetskit, ka bërë një analizë aq fantastike që unë e vura tek video e kaluar më duket, ku tregon se si këta hajdutria globaliste botërore, Sorosi, Zelenskat e tjerë, se dëgjoj, këta nuk të lëmë të vish në pushtet, për mos t'esh zagari tyre. Për shumull, Ramën në pushtet e solën, e ka thënë edhe Fatos Nano, e solën Rothschildët e Londrës, e gjetën kur ishte në Paris, që hante edhe flinte në për gjamira, se s'kishtë të hante buk, me thënë pa prerë, e mora, i thënë hajde se do të gjemi një vënd pune. Lulë Bashën është e njëta gjë, a i Gjergji Thanasi, kur bëj video, edhe ja përmend, ka qenë një doktor Cohen, që e ka mbajtur edhe si zarin e vetë nga mrapa, edhe ky Coheni që fut nga Holanda. Dhe këta janë një band e organizuar që ju lëshuan vendeve të Evropës lindore, i futën njerëzit në luft, në Jugoslavi për shumë, vunë Kroatët kundër Sërbëve, Sërbët kundër Shqiptarëve, Bosnjakët kundër Gjithëve, sepse ta në shajtan dhe ja din historit njerëzve, për shumull, kur do më fusin në shërë mua me ty, na studiojnë konfliktet që ka patur gjyshi me tëndin, edhe i nxisin ato, thot, po jo gjyshi jotë këshu, jo gjyshi ati këshu. Dhe këta hecin me atë moto në imperializmit romak, për qa edhe sundo. Gjithë për të gjithëve. Ti e shife se çfarë bëhet në botën arabe. Kam bërë një video për historinë e islamit që bëra para një 2-3 javësh, edhe vetëm që përmendja punën e Iranit, edhe më kanë mbytur këta hoxhallarët që janë shkolluar në Arabinë Saudite. Sepse i kanë trushpjar dhe i kanë bërë që ti urrejnë kaj shumë një grup muslimanësh grupin tjetër, sa që i kanë sytë e errët edhe duan vetëm luftë me njëri tjetërin. Dhe këtë gjë këta mbollën edhe në Ukrainë. Mbollën urrejtje ndërmjet katolikëve, ndërmjet ukrainasve, ndërmjet rusëve. Dhe kjo është strategjia këtyre. Dhe çfarë bëjnë ta? Këta të fusin në luftë, pasaj të vinë edhe ta vjedhin vendin. Këta kanë shkatruar Ukrainën ekonomikisht sigur, e shkatruan edhe Kosovën, edhe Serbinë, Jugoslavinë, atyre tjerë. Dhe ky është projekti këtyre që këta po donin dhe ja arritën e i farmasi që të bonin në Ukrajinë. Por, është edhe ajo gjëja tjetër që ti the, ta i përdorin këta zarat e tyre sikur Zelenskin, edhe pastaj i lënë në barkë. Në Shqipëri, për shumë, këta po e përdorin Edi Ramën, Edi Rama po vazhdon e zhytë vëndin në borgjën, por në një moment që në Shqipëri do ketë një revolt populore, këta do të alënë, do të mbyllën telefonin, do i thonë, hikë gjëbrim e fshio. Në këto momente që ne flasim, kur rusët kanë rrethuar Kievin, kanë marrë nën kontrol aeroportet, këta kanë lënë Zelenskin të vetëm. Zelenski nuk e di se ku po fshihet, e ka jo video që ti tregove sot, se po e shikoja video në pak më herët, e kanë dhënë edhe shumë televizione, Zelenski tani që i fliste si arrogant të rusëve para një javë, i thot hajde mos të bëjmë bisedime, çfarë doni thot, ne si jemi NATO thon, nuk
nuk na fut njëri NATO, a mund ça doni, vetëm hajde bëjmë bisedë. Por rusët e kanë rrethuar Simi dhe në një aeroport ushtarak që është pranë Kievit, që e harrova emrin se po lexoj lajmin që parë, kanë kapur edhe dy avion ushtarak turk, turisht që Turqia i ka çuar aty të evakuonin Zelenskin nga Kievi. Edhe tani po i thonë që po dush mund t'ikësh, po i mbajmë një avion, ata e hyn edhe hik. Por me sa kuptoj unë, çfarë duan të bëjnë rusët është që duan ta kapin, ta nxjerrin para gjykatës, ta fusin në burg, që ta dënoi vetë populli i Ukrainës. Tani, çfarë po bëjnë rusët në këto momente në Ukrainë është pak a shumë ajo që bëjnë amerikanët në Shqipëri. Në Shqipëri amerikanët kanë instaluar regjimin e tyre kukull, dhe kanë ngritur këto spaket e këto gjykatat dhe fusin në burgje ata politikanë dhe biznesmen që nuk u pëlqen atyre. Rusia po bën të njëjtën gjë gati, se the më herët që Rusia është forcë e mirë, Vladimir Putin është mirë. Unë për veten time nuk e shoh në të mirë edhe në të keqe, por e shoh pak a shumë si ana tjetër e monedhës. Dhe unë them është mirë që ekziston Rusia. Dhe po mos ishte Rusia, do më thënë, ti edhe matematicien, po ti e di edhe nga fizika, apo edhe Allah, thot në Kur'an, që Allah ka krijuar çdo gjë në çift, ka bërë ditën edhe natën, ka bërë tekun, ka bërë çiftin, ka bërë pozitivin, ka bërë negativin. Dhe shqyrë që ekziston Rusia. Ta balansuar. Sepse, do më thënë, për gjithë këto vite që kura Bashkimi Sovjetik, që Rusin, ata e shkatruan, që Rusia ishte në kaos, të bëndshëm, të brendshëm, këta që nuk bënin. Ta e dogjën gjithë Evropën. E dogjën gjithë Evropën lindore, duke filluar nga Shqipëria, duke dalë deri në Rusi. E vodhën, i shkatruan popujt, njerës që, sikur ne në Shqipëri, ne në kotën verit, populli shqiptar ishte populli ndershëm, gati, shqiptarët punonin, ishin oficer, ishin ushtar, ishin mësues, ishte ajo diktatura dhe ideologjia e komunizmit, por ishin njerëzit e ndershëm. Kurse sa ra regjimi u bën gjithë bisha, u bën hajdut. Po pse u bën? Pse jemi Kina? Jo, më jo. U bën se kur erdhi në Itali, apo kur iu në Greqi, e poshtyn, e abuzuan, edhe shumë than oh, do rrim do i ndaj halet si më mirë po shkoj ta vjet. Apo më mirë po shkoj në poshtë të drog. Pse shesin drog shqiptarët në për Evropa? Ja njerëz të këqi, po jo më shesin se nuk kanë han. Pse nuk shesin gjermanët? Pse nuk shesin britanikët? Pse kanë punëra të mira, marrin nga 3000 nga 5000 euro në muaj ata? Se duhet ta rrezikojnë jetën e tyre. Dhe dalim te puna e Ukrainës, se për atë e nisëm bisedën. Domethënë kjo që po ndodh në këto momente është pak a shumë një dask e fortë që Rusia po jep perëndimit NATO-s amerikanëve. Më në fund edhe ne popujt e vegjël, ne popujt që jemi pa pushtet, në veçantë ne muslimanët, që në këto 30 vitet e fundit kemi parë se çfarë i ka bërë imperializmi amerikan dhe zionizmi izraelit në shtimande. I dogji i vrau që nga Afganistani në prallat e tyre, jo Bin Ladinin, vishin një arap aty me mjekër, një spionin e tyre, jo kyna ka rëzuar në kullat, kopë me pralla, shkuan e dogjen Afganistanin, vran me shindra mira njërës. Nga Afganistani, në foton e Colin Powellit që tregove ti, se atere kam qenë në TV Klan në opinion, edhe u kam zënë me Luan Hajdaragën që ishte zëvëndës minister i jashtëm, thoshte Luan, o, ka Sadami, thoshte, tamam si Colin Powell, ka një shishe, thoshte, po ta api ato, thoshte, bëhet që ameti, tamam si Colini. Dhe me këshu pralla me gjëra shkuan e dojën Iraku, një shkatruan Irakenët. Iraku ishte gjenet, ishte parajs më tokë. Irakenët kishin 2-3 vila, makina, vënd modern, edhe nuk ishin që ignorante peduin, si kur janë këta sot në Arabinë Saudite edhe Emiratet Arabe, ishin të shkolluar, si përfunduan Irakenët e shkret, ose u bën terrorista, ju bashkuen Al-Qaidës e ku dijon, i hodhën Sauditët trut e gomarit, ose i kene për Evropë. Të njëjtin gjë ja bën Siris, ja bën Jemenit, dhe Izraelin e kanë përdorur si atë rrugaqin e tyre, si atë gangsterin e tyre, si kriminelin vrasëtin e tyre, i cili bombardon sa Sirin, sa Libanin, masakron ata palestinezët e shkret, i zhduk, i ka futur në përkampe për qëndrimi, dhe sigur komentova edhe në Twitterin tim, se sot është quar gjithë Evropën, o, thot,
Putini, thot, aneksoj Donbasin, si e bërë këto? Edhe i kam komentuar shumë vetave, ishin ca analista gazetarë që fut, i thash njësoj, si kur ju, aneksuat, Jeruzalemin lindorë nga Palestina, në kohën e Trumpit, thanë është i unikë, e bënë kërë qytet, apo si kur aneksuat lartësit Golan nga Siria. Kur Izraeli u avia tokat arabëve, nuk thot që fare përëndime, ama s'ka se janë që futët ta i ka vrarë Hitleri, edhe të lemë në këta t'i vrasin, edhe t'u avjedhin tokat arabëve. Kurse kur hymë Putini, thot, ky rajon me rusë të mi, unë do t'a mbroj, o, thonë, po, thyën ligjën zërgontarë Putini. Kupton? Dhe, në anën tjetër, Izraeli bombardon Sirin për çdo javë, ti besoj e ke parë vetë në përlajme, u bombardu Damasku sot, Latakia, u vran ka qushtarë, u dojsh kjo bazë, u bëjo bazë, nuk thot asë i gjë përëndimi. Pra, që futot kanë dritën jeshile, tikin të bombardojnë, të vrasin arabot, kur të avdoj atyri qefi? Bombardojnë Irakun, Sirin, Palestinën, Libanin, edhe përëndimi nuk thot asë i gjë. Por ja që Zoti, ndo një herë, pra ndaj ka kryuar çdo gjë në çift, sigur kryoj Amerikën me Izraelin, kryoj edhe Rusin. Se Rusia nuk është angjëll lati, sigur dohet të më herët. Rusia është një shtet imperialist, kapitalist, që ndjek interesat e tia. Në këto moment, ata kanë të drejtë, se do më thënë, kjo që po bënë Rusia, po i shkakton kosto shumë dhaja. Këta i kanë futur sankcione të papara Rusis. Britanikët të ndaluan edhe aeroflotin që të fluturoi për në Angli, rusët ju përgjigjen mbyllën hapësirën ajrore për avionët britanik, i kanë bllokuar bankat, i kanë bllokuar paratë që Rusia ka nëpër banka amerikane, evropiane, domethënë Rusia po paguan kosto shumë të madhe. Megjithatë, për mendimin tim kjo luftë që po bëhet në Ukrainë ka të mirën e saj e para sepse po i tregon botës rëndësinë e ligjit ndërkombëtar. Ligji ndërkombëtar që pas rënies së Bashkimit Sovjetik, të parët që thyen ishin amerikanët, që sulmuan dogjën Irakun, edhe pse OKB-ja nuk e pranoi diçka të tillë. Që kundër ligjit ndërkombëtar kanë pushtuar Sirin, që duke thyer rezolutat e OKB-s, mbështetin regjimin kriminal të Izraelit, që vret vjen grabit tokat e arabëve. Edhe është kjo mafie, të më thënë që nga Tel Avivi deri në Kiev me Zelenskin dhe me Antoni Blinkenin në New York që është sekretari i shtetit, që i bënë gjithë të grabitje ndërkombëtare me Sorosin në kryer. Dhe tani, këta po kanë, apo sigur thot popullin, i ngjeci sharra ngosht, sepse doli një hunder aty në Mosk, Putini, që tha, dalu bekta se këtu ka hendek. Rusët në këto momente, Putini po lufton për imperializmin rus, për Rusin e carëve. Dhe carët, që nga Pietri i Madhë, Katerina e Madhe, që nga rusët e Kievit, kanë luftuar, kanë ndërtuar gjak. Kanë bë krime, normalisht që kanë bërë, po kanë luftuar, ja kanë marë sa Polonis, sa Rumanis, sa kanë pushtuar mbretri, si kur Galicia i kanë rusifikuar ata njërës, sa Turqis Osmane ja morën zonat e Krimes dhe këto ku janë Donbasi, dhe këto popullatet e Donbasi dhe zonat e Krimes janë rus, kanë kolonist rusë, se këta kanë 200 vite që kanë arë, se më herët ishin musliman turq, shumë tartar që i kemi në Shqipëri, si kur Arjan Tartari, Alban Tartari, apo kjo Davutoğlu-ja që ka qenë kryeministër jashtëm i Turqisë, apo edhe Erdogani vetë, të janë tatarë, të janë nga Rusia, janë musliman të Rusisë, që u vranë atërë edhe erdën, sa shkuan në Anadolë, sa erdën në Balkanë, sa u bënë Shqiptarë, sa u bënë Turqë. Dhe edhe Rusia këto i ka bërë me luftra, me gjakra, me pushtime, etjere, etjere. Por, në këtë moment, ne që po shohim? Po shohim që më në fund, po të shohet kjo perandoria ruse, dhe po përballet me këtë perandorin anglo-amerikane. Pra, po përballet ajo në që se e ke lexuar romanin e George Orwellit 1984, po përballet Euroazia, Evrazia, se kështu i quhen ata, me Oqeanin, se anglo-amerikanët janë perandori oqeanike, ata janë në përdete,
ike në Angli, ike në Amerikë, ike në Australi, ike në Zelandën e Re, ata janë ata që komandojnë detet. Dhe po përballet perandoria e detit me perandorinë kontinentale të madhe. Dhe kjo, ndërsa lufta është e keqe, ne na vjen keq njerëzit që po vriten e tjerë e tjerë, por rusët kanë atë arsyen e tyre kontare edhe imperiale që të mbrojnë popullin e tyre. Se ata Ukrainën e shohin si popullin e tyre. Dhe po të shikosh argumentet që kanë sjellë rusët në gjithë këto vite, u bë që nga 2014-a, i thonë, ore i thonë, mos e hiqni rusishtën. Pse ta hiqni? Se Ukrainën e bëm ne. Shumë, aty në Ukrainë, dy veta flasin ukrainçe, që është dialekt slav edhe i, dhe më dhënë, dalimi është si kur është italishtja me spanjishtën. Por, një në tre veta është rus aty. Edhe po i thonë, po këta, gjuhën ma kanë hequr, kanë bërë dëbimet populatave në këto zonat rusofone. I kanë vrar, i kanë djegur, i kanë izoluar. Për më tepër, u kanë shkatruar ekonominë. Është bërë ajo që u bë tek neve në Shqipëri, do më thonë. Privatizime masive, shkatrimi fabrikave, shkatrimi dhe gjitha blehen nga kjo mafia, që mafia që fute që është në origjinë ukrainase, njërë që nga Zelenski të Sorosi, edhe me shok do më thonë që i kënë Amerike në Londër, dhe është varfërim masiv. Këta Ukraina, si që ti i përmënde më herët, dhe ti e din Itali, ka me mira e mira Ukrainës, lejnë vëndin e tyre se nuk kanë bukt hanë. Ukraina shumë shteti pasur, është së bashku me Rusin, a i është hambarje Evropës, që në mbaneve me bukt. Të shkretët nuk kanë bukt hanë, vinë lajnë halet e italianëve. Se, sepse është kjo mafje ndërkombëtare që kanë shkatruar vëndin. Dhe, ajo që pëndohë të një, ka një të mirë mbrapa. E mira është që më në fund kjo perandoria e oqeanis anglo-amerikane, po e shikon që ka një konkurent madhë në Evropë. E dyta është mirë për evropianët që po shohin luftë në kontinentin e tyre. Se dërë tani evropianët janë mësuar që lufta bëj matan detit. Bëj në Palestinë, bëj në Siri, në Irak, ha, u vranë amë se Arabian këta, letë britën, ha, se Mislimanian, letë britën derra. Tani, lufta ka ardhur në Evropë. Dhe kjo është gjë e mirë. Është gjë e mirë, sepse kjo do bëjë dy gjëra. Një, ose do të thellohet lufta ndërmjet NATO-s me Rusinë, që Allahu na ruaj mund të çojë edhe në luftë nukleare dhe shkatërimin e botës. Në qoftë se lufta qëndron si luftë rajonale, nuk është problem. Rusia për punë ditësh do ta përmbysi qeverinë kukull të Kievit dhe do sjelli një qeveri filoruse, sigurisht edhe për para grushtit të shtetit të 2014-ës, Rusia mund bëhe këtë gjën tjetër që mund të ndaj Ukrajinën, që këto zonat katolike polake të Lvivit me kompani t'i lej që t'i bashkojnë Polonis apo të shpallin e shtet tjetër dhe këto zonat e tjera t'i aneksoj vetë. Dhe, por, kjo po bën një gjëtë mirë nga që po i tregon evropianëve që duke shkuar pas aventurave amerikaniste, ata janë duke shkatruar kontinentin e tyre. Dhe sigur e përmenda në videon e kaluar, nga kjo lufta në Ukrainë, do vuajmë ne evropianët. Ne do na rritet çmimi i gazit, bukës që neve këto i marrim nga Rusia. Dhe është një çorbë e madhe, një lëmsh i madh që i kanë krijuar anglo-amerikanët dhe faj për këtë nuk kanë ata, po kemi ne evropianët. Kemi ne shqiptarët që hymë në NATO, kanë italianët, kanë francezët, gjermanët që nuk i thonë anglo-amerikanëve që ndroni jashtë Evropës, i dimë ne se si janë punët tona dhe të bëjmë paqe me Rusinë. Sepse Rusia është një vend evropian, është një vend shumë i rëndësishëm i historisë Evropës, është vend që sigur theti ka fituar në katër luftra dhe ka shpëtuar Evropën, ose ishte Rusia. Gjermania naziste do së ndonë në gjithë botën. Ishte Rusia ajo që e mundi. Sot Londra do fliste gjermanisht, po mos kishte qenë Rusia që do mundi, dhe ne duhet të koegzistojmë me Rusin. Duhet ta pranojmë ekzistencën e perandorisë ruse dhe mendoj që në aspektin historik të Evropës, por edhe global, kjo që pëndodhë në Ukrajinë, është një mësimi mirë
për popujt e botës dhe për rendin botëror ndërkombëtar. Amerikanët po tregojnë që janë frikacak, nuk po hynë në luftë. Zarin e tyre Zelenskin e lanë si langaraq. Në qofë se lufta përshkazuhet, Allahu e di më së miri, por rusët mund të vinë edhe në Shqipërinë, në Adriatik, edhe po erdhën këtë Edi Ramën e këta Pandeli Majkët, do t'i varen mes Tiranës ata, si kur varen italianët Mussolinit. Ta shohim se qërë të bëhet, por unë them që derin këto momente, duket që gjërat po shkojnë mirë për Rusin, armata ruse po tregon disiplinë, po tregon që po kujdeset për civilët, ata nuk po bombardojnë zona civile, nuk bëjnë sikur amerikanët dhe izraelitët dhe anglezët që në luftrat e tyre në Irak e në Afganistan kanë zhdukur me lagje dhe me fshatra të tëra, shkojnë i vrasin njerëzit kohë. Lufta po bëhet vetëm rreth bazave ushtarake dhe duket që një pjesë e mirë e popullit të Ukrainës mezi po pret çlirimtarët rus. Dhe unë besoj që në qovë se bje qeveria Kuku dhe Kjevit, ne do kemi njërës me lullet që do dalin në për rrugët të Kjevit. Kjo është ajo që unë besoj. Ose, unë dësha që të bëj një ndërhyrje të vogër përsej përket të dalimit midis dy perandorive. Po. Dhe më thënë, nuk janë dakord që janë një lojë. Sepse këtë duan këta që thonë që janë rusët janë më keqë, ata shkatrojnë, ata bëjnë e tjetjere. Unë them që këtu një farë mënyre ndeshet sot edhe shteti me antishtetin, mendoj unë. Më thënë se vendet perëndimore... Po? Që prezër i ladi, aty e? Po. Tani të erdi, ha, vazhdo... I pas doktrinës që gjithë njerëzit ju shërben disa individve. Në përnë qënë fillim, që njerëzit të vijen në shërbim të këtyre individve të cilët shkuan në Amerikë dhe ishin të dërguar, dhe ishin në tek tokën e premtuar, dhe këta kishin zotë të paranë. Në përnë, këta të quen në eliminimin e komplet shteteve, shtetet e Europës nuk egzistojnë fare sot. Në përnë, morën gjithë shka privatet e mëdhej. Këto është dalimi, me ndojun. Për shembul, së mund të themi një lojë Rusia dhe Amerika, sepse këtej po bet ligje e eutanazis, po bet ligje për familjet homoseksuale, për fatë akoma Rusia nuk i ka këtë gjëra. Po, normal. E kupton, dhe me thënë, Rusia, po të vëmre, Putin i eliminoj oligarkët. Dhe me thënë, tha jo, shteti e Shqipari, komuniteti, kapitalist, naturisht, me i felë, është normale, sepse jeton në këtë ekonomit të tregut, global, ndryshe, falimenton, por, si do që tjetë, dhe e dyta, në kuptimin imperialist, unë Rusin nuk e shofë në kuptimin imperialist, e shofë shumë një shtetë madhë kapitalist, po jo imperialist, sepse kë ka pushtuar Rusia, ujësës, më thë Rusia nuk, Rusia thjesht me i felë që fëse është avancur, nga pikpame geopolitike, më shumë për të rojtër e kujlibri në kuptimin global, sepse kërcenohet prej NATO-s. Mendoj unë në Rusia. Tani, dhe vazhdoj pak, diçka tjetër dhe shafse, për këto, se për neve, për Balkan. Tani këta, politikanë tonë, duhet kuptoj një gjë, që nuk është problemi që u bërë kryeministër ti sot, edhe do i thosh popullit që po, më vzgjodhët mua, më vzgjodhët juve dhe jam votat e popullit, dhe popullit më solim, mose nuk të zgjodhë popullit në këtë loj sistemi, si shësh nuk të zgjodhë popullit. Të zgjodhë ambasada amerikane. Nëse, të më thënë janë, është demokraci e blerë. Të solët bën pupac, të bën marionet dhe u bërë kryeminist dhe u shërbesh atyre. Problemi ku shumë? Dhe ata kanë zgjedhur karaktere të tilla që e din që këta do shërbejnë dhe janë ta janë më shumë në kontrol se sa jemi ne, vërtet. Problemi është që, me sa kuptoj unë, që këta futen kryeministra, por këta nuk do largohen nga kryeministri, jo kur t'i rëzoj popullit, por kur t'i japi lejë këta. Ky është problem, se këta do të shtryllin desa ti je pa koma. Të më dhënë, ta janë të shantazhuar. Edi Rama, për shumë, mendoj që e me sigurit do që t'largohet ne, se zdo a i që t'jetë ma kryeministra. Po se lejojnë këta, ta një do rrish këto. Për të silë një shembu, nësi Artan Didin, se më bënë shumë përshypje a i loj njeri ju, sepse unë nga që jam marrë me atë historinë atë emigrantit, Flamur Pisli, që e vrau, u vrau në operacionë organizuar nga Artan Didi, edhe akoma sot më bëhet e shkrujtur në verbal që a i
që ai ka vrar pasagjerin dhe mban gjukatë kama kuqe. Më fal, Artan Didi kriminal që hiku në Amerikë, nuk ka vrar vetëm atë, po vrau edhe një arab në shtëpi. Atë kruaz vet. Atë vrau kama kuqe. Më fal një sekond, më fal një sekond. Ose se aty do të arri, dhe më thënë, Artan Didi kështë dy krime, kështë bërë dy vrasje. Këta që ditë rishë, e Artan Hoxha i nëzori videon e vrasjes e një... 13 vjetë, pa u gjetë kjo video që pas ka vrarë policia të flamur pisni, si ka mundësim për para nuk e dini. Ishte me dy vrasje, a i i kështë bërë, ja u kështë bërë shërbimin shumë mirë të se vrau atë muslimanin, vrau dhe këtë terroristin gjoja tjetër të emigrantëve, shërbimet mirë s'ka. Atëherë, unë ju bëra këto dy shërbime juve, normalisht, tani më jepni lejë që të largohem, siç po kërkon lejë Sali Berisha sot. Me kanë marrë penga aty, nuk e lënë dikit. As atë. Non grata aty do rish. Dhe sa të shtyllet dhe i lirë metër, aty do kalbeni. Më dhe do kalbeni në kuptimin e privilegjeve, po në terror. Do i kesh villat e gjitha, po duke ndërur në terror. Dhe, po ta vëshëre me kujtes, ata në ditë ju harru e emri pasa, i mendoj që tani vravat muslimanin, vravat dhe këtë emigrantin, janë terroristë këta, se këshumë tha ambasada amerikane, që janë terroristë, dhe ky, naturisht, e di shumë mirë që nuk ka shashtu, sigurisht e di, ata në ditë që zvrau terroristë dhe zvrau atë pengmarsin, në autobusit, që zvrau njerës që ishit pafajshëm. Por, edhe të kërkon të largohet, u largua, pa i gjetën për sëri. Ke bërë dy krime ti. Ke dy dosje ke gati. Do fillon spaku, me pron spaku tani. Ke bërë krimin këto, ke vjetur këtu, ke bërë aty, etj. Dhe e rimorën në të ndidin, duke shantazhuar natyrisht, dhe bërë operacionin Lazaratit për drogën. Operacionin Lazaratit vërtet u bë për të ristrukturuar tregun e drogës, sepse do me ka rësujet e vete, etj. Ato më mirë e bënde njëri që kështë dy krimen për para. Dhe i bërë e të ndinit. Momentin që bërë operacionit drogës, këta i dhanë lejë dhe një, për fatë. Dhe ja këtë gjurë në njërë emri në dhja më, së gjuhet me emri farë që kështë ka existur kur. Në më thënë, kur futesh në këtë lojën diabolike, të është lojë djallit, kjo ta ma. Lojë mazokise, që ti do futesh aty dhe është një lojë që do vritë njerëzi, sepse në cimë kone Byrosë Politike dhe Nverit, gjithë ata në futfare, gjithë vriteshin. Që i lojë që ditëshme, e din gjithë do vrite, po partë t'i e në verë, vrasi, e mendojnë që zdoj vi asë njërë radha asë njërë. Si kjo e komisionit parlamentar, kjo goca aty, që thot, qetësi, qetësi, me qetësi, thot, me qetësi, mos u nervozo, me qetësi, thot, fokusohu, dhe i duket vetja e kësaj, ku shë një shash, po i thaj e tira, ma, i thaj të gjotha, ja thaj, du thaj të shof, thaj të lefter koka, thaj, një dit dhe ty, thaj. Dekaj, ose të desa i pirë të iri. Sepse këta në fund fare, kur të mbarojnë atë, po ju dhanë lejë, që të dalin pensionet të rinë shumë, do jenë me fatë, por nuk ju dhanë lejë, do të shkojnë braba e kura dhe. Tu është për, këtë duhet kuptojtë, dhe këto Albin Kurtët e këto Vjosa Osmanët. Ladi, këtë punën e Artan Didit, bërë mirë që më kujtove, unë kam fol njërë me familjarët që i vranë atë njëri unë tyre, i thash ore, po pse nuk i hedhin në gjyqë, i thash, se këni ka bë krim. Ishin të tremur shkretët, po shpresoj që të vi një dita, do më thënë që gjithë ta kriminelet të gjenë drejtsin, ndoshta më nësi dhe Vladimir Putin, kuj djetë, ndoshta në shkiron Shqipërin nga NATO dhe i qënë në burin këta. Gati, unë... Ose, jo, unë do të bëjnë pytjet fundit, ty, unë do flasma, po ti do të bëjnë shti, gjo, do të themi gjëmë, Dani, Balkani është kopje e planetit, di farë njëre. Veçanisht Bosnia. Tani, Soros i ka hyrë në Serbi, në Beograd. Putini do shkoj, me këtë do e marri Kjevin, nuk diskutohet, do rëzoj qeverin, do ripët qeverjet tjetë, do e pastroj nga Soros i nga gjithë të plerat e perëndimore, që kanë hyrë aty për të kriju kaos e për të kriju konflikte, për të kriju vllavrasje me njerëzit, do e pastroj. Serbia është e papastruar. Tani, pjesa tjetër e serbëve që janë në Bosnjë, aty nuk është një lloj Ukrainë, dha jo. Ose një lloj Luganski, një lloj Donetski. Tani, do bëjë dhe Serbia tani në një lvizje aty që të njohit të futet edhe ajo tani tek serbët e vet në Bosnjë etj etj që
ky planeti të rregullohet edhe aty, sepse mua u them një gjë. Kto s'kan kuptim më tani këto vendet anëtare të NATO-s si Shqipëria, si Malizi. Për çfarë duan më këto tani? Nëse futet ai në Kiev, se këto qëllimi i këtyre ishte që bëheshin mish për top për të vajtur në Ukrainë. Në Ukrainë shkuan. Çdo bëjnë tani këta, vranë njëri tjetrin në Ballkan. Tani pse duan këto bazat? Ku do shkojnë edhe këta pasaj? Që ka shërbyer këtyre? Do gjejnë Zelenskin edhe këta pasaj? E kuptoj, do këtë pyetje ta bëjmë në video tjetër natyrisht, ta diskutojmë, por unë e shoh që kjo pyetje duhet bërë, sepse unë mendoj që po tronditen tani ato themelet aty. Ai mashtrimi që na është bërë, që është bërë veçanërisht kosovarë, dhe sikur ju sollën lirinë, erdhën çlirimtarët etj. Etj. Tani besoj që kosovarët e shohin çfarë po ndodh në Ukrainë. Ladi, dhe shqiptarët e Shqipërisë. Ladi, ta shohim si do përfundoj lufta në Ukrainë. Por në qofë se këto vëndet reakcionare në kufirin me Rusin, Polonia, Letonia dhe Estonia e provokojnë Rusin, Putini paralajmërovi, tha do t'ju bëj ato, tha që s'u ka bërë njëri, tha s'u ka shku mendja. Ai tha kush interferon, tha do ketë pasoja. Dhe këta po ndërhyn, no? Dhe ta shohim se çfarë do bëhet. Në qofë se këta ndërhyn, bëhemën, ushtria ruse do të pushtoj nga Lituania edhe do të vi deri në Serbi. Un kam bërë këtë propozim. Është problemi që ushtria kuqe nuk erdhi në Shqipëri gjatë kohës luftës. Po nuk erdhi, por jo tani më më dëgjoj. Uzim bashat e këta, kush do na i heqin në Shqipëri pas, se po erdhi ushtria kuqe. Do i heqim dot vetë neve. Po jemi ne nuk i heqim këta, i heq vetëm Vladimir Putini se i ruan Amerika, po nëse bie Amerika këta i heqin shqiptarët, brenda 24 orëve ikin këta, por puna është këtu që ne të shohim se si do të përshkallëzohet konflikti në Ukrainë. Në qovë se dhe dërë tani Amerikanët, se janë shumë frikacak ata, ata po bëjnë se hirë, thonë mere Zelenskin, vetëm do të bëjmë embargo se s'kemi që të bëjmë. Në qovë se këta vazhdojnë që ta provokojnë Rusin, Rusia do të marshojnë në Evropë. Se Putini e ka thënë, tragjedia më e madhe ka thënë është rënë e bashkimit sovjetik. Sepse Rusia ishte deri në Berlin, gati. Edhe i besoj Amerikanëve, wind of change, dojnë ata skorpionsat, knonin, jo nuk kemi më bazë ushtarake, u tërhojshën, edhe e mbyllën Rusin aty në polin e veriut. Dhe Rusia e ka marë mësimin e saj. Dhe bajmën premeje, në qovë se këta e provokojnë Rusin, Rusia do pushtoj Evropën. Tani, kyçi i asaj që do bëjë Rusia varet tek Turqia. Dhe unë ja kam thënë shumë për këtyre muslimanëve që janë në për Turqi, kam thënë, thuajni ati Sultan Erdoganit që është në Ankara, mos të bëj gafë që të hyrë, se do të ashtynë Anglo-Amerikanë në Turqin, që të hyrë luftë kundër Rusis, se po hyrë, Rusët do të apushtojnë Turqinë, do mori fundë dhe Turqia. Për mua, një zirje e mirë e një lufte botërore që mund bëhet në Evropë, do të ishte nëse Turqia bën pakt me Rusin dhe e ndajnë Evropën. Do të thonë se nëse rusët do të marshojnë në Evropë sikur kanë marshuar historikisht, që nga lufta ruso-turke 1877, lufta botërore etj., ata do vinë deri në Serbi. Tani dalim te çështja shqiptare. Për mua e kam shkruar edhe në Facebook, e shkruva para një muaji se doja të provokoja këta spionat e antiterrorit. Për mua një zgjidhje e mirë e konfliktit apo ndarjes së Evropës, nëse kjo bëhet në një luftë botërore apo panevropiane, do të jetë që Turqia të hynë në aleancë me Rusinë dhe ta ndajnë Evropën. Dhe për mua Turqia do bëj mirë që mos hynë luftë në krah NATO-s, ta braktisë NATO-n, të bëj aleancë me Rusinë dhe ta ndajnë bashkë Ballkanin. Turqia për mua duhet marrë vilajetin e Selanikut, të aneksoj Shqiprin, Kosovën, Bosnien, dali deri në Sarajevo, në mënyrë që Serbia mos dali në Adriatik. Në? Sepse në qofë... Ajo që ndodhi në 1878. Po, se në qofë se Serbët e ripushtojnë Kosovën pra, me urrejtjet që ata kanë me njëri tjetërin, ata kosovarët do të përfundojnë ose në Tiran, ose në Stambol. Dhe kjo do të një krizë shumë e madhe për shqiptarët. Gjithatë, kjo temë, do më thënë, do një emision tjetër, një për lejë
Se un duhet i falem Allahut se kam vaktin e akşamit. Dëgjohemi herë tjetër inshallah. Lati, faleminderit. Faleminderit, atë faleminderit dhe njerëzve që na ndjekin. Ju falenderojm dhe besoj se mësuat gjëra të reja nga unë dhe Ladi. Selam aleikum wa rahmetullah.